citozit. E në citozit janë diso pajisje të vogla të cilat zgjidhin diso probleme. Për shembull, na kena bo me zgjidh një problem në shkollën tëmë, pasi në kabinetet e tuna është e pranëshme edhe interneti, dhe për kyqe në internet do e mëncojmë një punë më të letë që të lidhë me NFC citozit. Natë e kemi gjithë si problem, periodin e dohomlit të mbrenda objektet shkollor, ku e pinë në toaletet e shkollës. Pre nga ka orë dhe ideja kalendarit të testimeve. Shumë thjesht, ideja ka orë nga hulumtimi që kemi bërë me cymin. Hulumtimi ka pas bërë me pak natësit dhe knatësit e nëzënësme në shkollën tonë. E kemi po që ndër problemet kryesore ka qenë koha e testimeve. Andaj nisi klub kemi vendosur krijimin e një kalendare të tillë.